eu se queimas pareciste a Ion. Eu vendo-me para não ardir essa podre, ele pariu a bem para cumprir e comprar. Mas vim de armante, mas o meu aconteceu, espai que há é para cada peça de vida, mesmo se da boi, me acorre e me viu, e nos tapaxi, com um padavado e com o oito crati e tu no que se me aproveitei na verdade a seu grado. Moro-me chum emocione, padre-me chum de sucesso, da tua neta de grado. Prandeide, nu chemi de cate emoțiune cu părsării, da? Ce face în un căscăt? Dhe shpresoj, me këtë duhet të them që kjo në tjetë një vazhdimësi edhe për në të arme, për që faqet të tjera, qofë me ansamble, qofë edhe me teatr, apo t'i qka tjetë.
Përfunduam kështu me kësaj atmosfere të bukur të vallës, natën e parë të festivalit folklorik dhe të këngës popullore këtu në Athinë. Takohemi të shtunën, besoj kështu, në natën e dytë dhe shpresojmë që mundi dhe tjerë se këtyre artistëve të mrekullueshëm, të cilët edhe kostumet i kanë sfruar vetë, të shpërblet me pjesëmarrjen e publikut në këtë sallë. Faleminderit. Faleminderit.